Kur Rogerti bëri hyrjen e tij në shtëpinë e Big Brother VIP Albania, ajo shpreh se një nga arsyet ishte t'i hapte syt Selinës për ta shkëputur nga Miri pasi kjo po e dëmtonte në lojë. Ai e justifikoi këtë përkujdesje me faktin se bashortja e tij ishte mikesh me tezën e Selinës, duke marrë kështu profilin e një njeriu që donte ta ndihmonte. Por duket se fasada ka rënë dhe vërteta jashtë shtëpisë është krejtësisht ndryshe. Vetë tezja e Selinës ka reaguar ashpër përmes një mesazhi të gjatë dhe sqarues, i cili u publikua edhe në emisionin Fan Club, duke hedhur poshtë të gjitha pretendimet e banorit. Në reagimin e saj, ajo thekson se i vetmi veprim që ka bërë Rogerti brenda shtëpisë ka qenë dëmtimi dhe denigrimi i figurës së mbesës së saj. Ajo i kujton publikut akuzat dhe insinuatat e rënda dhe të papranueshme që ai ka ngritur kundër një vajze 23 vjeçare, duke përmendur fjalë si Dubai, Sugar Daddy dhe rroba 10.000 euro. Megjithatë, pjesa më shokuese e reagimit lidhet me një deklaratë shumë të ulët që Rogerti kishte bërë në përcepat e shtëpisë ku shprehej se familja ime ka mbajtur me bukë familjen e Selinit. Tezja e saj e ka përgënjeshtruar këtë në mënyrë drastike, duke zbuluar një të vërtet bombastike që e kthen situatën përmbys. Ajo thekson se kjo deklaratë është totalisht e pavërtet, duke shtuar, kur në të vërtet janë kërkuar para borxh nga familja jonë. Me këtë deklaratë, ajo jo vetëm që pastron imazhin e familjes së saj, por demaskon hapur Rogertin duke kërkuar që familjet të mos përfshihen më në lojra të tilla të ndyra. Po juve çfarë mendimi keni për këtë situatë? Komentojeni mendimin tuaj dhe mos harroni të shtypni butonin subscribe për të mos humbur asnjë video të re rreth kanalit tonë. Ju faleminderit!